Si do t'jetë moti në ditën e sotme 2 maj 2022, kjo javë që pritet të nisë, do të mbartë me vete ndryshime. Dita e hënë, si pasoj qarkullimit të masave më të fresta me lagështi, parshikohet rreshje në gjithë vendin dhe në formën e shtrëngatave parshikon shëmu. Si rezultat, temperatura do të pësojnë rënje. Tashmë po i afrojmë fundit pranverës, kështuor të gjata të ditës sjellin temperatura në rritje. Pikërisht në këto orare, duke patur edhe paqëndrueshmëri në ajër, krijojnë kushte për rreshje, shtrëngata dhe rrebeshje përkohshme të cilat prekin vendin pjesërisht. Era do të fryë lehtë deri mesatare gjatë shtrëngatave me drejtim kryesisht veriperëndim, ndërsa valëzimi i forcës 2 deri 4 ball kryesisht të premten.